dhe i referohem tu si organizatës Feto, si personave të ndryshëm që është kërkuar që të ndalohen dhe të ekstradohen në drejtim të Turqisë, apo më pas edhe pretendime që mund të ketë lidhur me rishikimin e historisë nëpërmjet neo-otomanizmit. Patjetër, patjetër, janë ka një seri problematike të cilat ne gjithmonë dikush duhet të thotë për çfarë është. Ua dëgjojmë Krismën mbas sa kohë, është përballim me faktin kryer siç ishte ajo që ndodhi pak kohë më parë me çështën e emigrantëve. Erdhi Giorgia Meloni këtu, u prit me fanfara, qefi mas apo vjen Meloni dhe paguajti drekën e tre italianëve që ikën nga restoranti Berati dhe pastaj na rasti 3000 çfarë janë ato emigrant. Po. Edhe këtu, minimalisht. Edhe kë marr për shkak kjo vizita vjen mirë. Edhe aq pa aq e pa qëllim, më fal, aq ndër prezë. Aq e pa qëllimshme, domethënë vizita ne kemi parë konferenca shtypi apo takime bilaterale me lider botror, ë, që përshpejtohet konferenca për shkak të angazhimeve tjera. Mund të jetë rasti unikal në botë që konferenca ishte planifikuar në orën 17 e Ramës po me Erdogan dhe jemi në orën 17:30 dhe ata ende nuk kanë dalë në konferencë për shtyp. Patjetër. Pra, a mund të kemi që solli gjysmore përpara? Nuk ngrem ne dyshimet që edhe ky akt dhe kjo gjë po bëhet për të sfumuar pikërisht atë që ndodh në Tiranë. Pra që Recep Tayyip Erdogan nuk është më mik i Shqipërisë, por është mik i intereseve politike të Edi Ramës. Këtë nuk e themi ne se jemi mërzitur sot se na ka hequr Rama ke Erdogani. Këtë e ka thënë vetë zoti Erdogan kur ka dalë ka bërë thirrje në zgjedhjet e 2021-shit që të votohet për Edi Ramën. Pra kjo se nuk dhe kjo pastaj kjo çështje ndërhyrje punëve të brendshme, kjo është gjë më vogël sepse më shumë se sa kjo thirrje që bën Erdogan, për mua më e rëndë është akoma ndërhyrja që bëhet për sëmën për zgjesimin e pjestarve, ose për arrestimin apo dorëzimin si doni ju të pjestarve të grupit Gülen dhe nuk është se kjo gjë nuk ka ndodhur dhe që tregon realisht që ne në vend që të respektojmë standardet në vendet për vendet të cilat për organizatë që jemi antarësuar siç është NATO e para apo fakte thjesht fakti që jemi kandidat për vend për në Bashkimin Evropian, kjo tregon realisht që ne kemi në krye një kast e cila për interesat e veta politike, si më thon, në dëm të interesave dhe të standardit që mëtojmë të arrim, shkon dhe ja çon, si më thon, shkon edhe të tenton të kapi këto interesat e Erdoganit. Mendoj që kjo vizita e Erdoganit, me që po e komentojmë, vjen edhe në vizita në Turqi, vjen edhe si një lloj tensionimi i situatës, tensioneve që raportohet se ka pasur mes kryeministrit dhe Tayyipit të Turqisë. Dhe si më hapi parë, pa diskutim ishte prezenca e ministrit të jashtëm turk në inaugurimin e xhamis, sepse ne po flasim edhe për i vend i cili shitet si një vend që si më është me muslimanizëm, është një vend që mban peng një xhami për interesa politike. Pra është edhe kjo instrumentalizimi. Po realisht do dohet mos merreshim shumë sepse ka shumë do të rikthehem ngelemi tek sheshi sepse aty është problemi dhe aty realisht siç është problemi aty është zgjidhja. Më njofton edhe gazetaria Alba Kepi e cila ndodhet në fakt në shesh që ka dhe shumë gazetar të huaj, madje Alba më njofton që pranë saj është edhe një janë disa gazetar holandez, të cilët kanë ardhur që të ndjekin protestën, nëse mund të afrohet ndonjë Alb. Okej, ju lutem tentoheni pak Albën që të afrohet për këtë gjë. Ndërkohë, është interesante siç e thash Romiri që në fillim, edhe për testimin e opozitës tani nga listat që lexova e emrave, qartësisht duket që janë pothuajse profesorët e të gjithë grupimeve, po themi që japin idenë e opozitës së bashkuar. Ka patur shumë aludime nëse ky bashkim është efektiv, pra ndodh, reflekton si kupolën ashtu edhe bazën, është me vullnet dhe dëshirë të mirë, janë të gjithë së bashku, apo është një bashkim mekanik, një bashkim i cili në një mënyrë ose një tjetër shej interesat e vogla të grupeve lart dhe nuk reflektohet dot në bazë. Por fakti është që Noka dhe Bardhi zbritën në bazë. Duam apo nuk duam? Shiko, mund të quhet si të duash pjesa e bashkimit, ndash mekanike, ideologjike, interesat e përbashkëta, e çdo gjë tjetër. Sot në Shqipëri kemi fakt që është, kemi një kryeministër, kemi një majorancë socialiste, që nuk duhet ta përfshi të gjithë partinë socialiste, po kemi një, jemi në një vend republikë kryeministrore, që kemi një individ, një lider, që është kryeministri i vendit, i cili sot, personalisht, gëzon të gjitha pushtetet në vend. Sot kryeministri i vendit është kryeprokuror, sepse ka ndërtuar një reformë drejtësi, lajmi më i fundit ishte që edhe këta anëtarët e vetingut që bën procesin e vetingut, që përshkelle kërkuan të stisi, kërkuan Ramës në basë që nga këtë tani, nderin që ne të bëmë. Kemi një kryeministër i cili sillet si
president, sepse sot kemi një president, i cili është puthador i kryeministrit. Sot kemi një kryeministër kryetar KQZ-je, sepse ju pak më parë theksuat pjesën e ndarjes fondeve. Pa. Sot kemi një kryeministër gazetar që kontrollon opinionin publik. Pa, pa. Dhe me televizion dhe podcast, jo vetëm elementet e opozitës. Por edhe qytetarët shohin që ka vetëm një zgjidhje, nëse nuk i pëlqen ky regjim, ky individ, atëherë ka një formë reagimi, duke bashkuar të gjitha forcat kundër këtij ose rruga tjetër është të dorëzohemi dhe gjithë secili merr rrugën dhe ikën jashtë vendit si ka bërë pjesa shumica gjysma e popullsisë në 10 vitet e fundit. A është kjo zgjidhja që duhet kërkojmë dhe duhet kemi? Ne faktikisht parët përsëri për azil në Bashkimin Evropian. Nuk është kjo zgjidhja. Përsëri Shqipëria i rikthehet asaj statistike, pra te kalon dhe vende që janë në luftë praktikisht dhe për numër popullsie, numri azilantëve shqiptar në Bashkimin Evropian sot është përsëri më i lartë. Edhe aritmetika politike është shumë e thjeshtë. Opozita duhet e bashkuar, se vetëm e bashkuar mund t'i kundërvihet këtij pushteti. Sepse në dy vitet e fundit kemi parë një pushtet i cili interesin më të madh, përveç se pjesës së aferave, interesin më të madh e ka pasur që të mbajë duart brenda opozitës. Pa. Dhe e ka arritur me individ apo me persona të caktuar. Dhe ka mbajtur për 2 vjet dhe sot mund të jetë një nga proceset më të gjata, ka dhe më të gjata, po me interes kaq të lartë publik, logoja e Partisë Demokratike që endet në gjukat. Ndërkohë që ka kaluar të treja shkallët dhe asnjë nga të treja gjukatat nuk ka dhënë një vendim definitiv se ku t'i përket, ndërkohë që në interpretime ashiqare e thonë. Është janë marrë vendime në kundërshtim me ligjin që i kanë kushtuar shkarkimin gjyqtares që arriti të bëjë këtë gjë. Pra, opozita duke qenë përballë faktit, duke qenë përballë kësaj panorame ndërhyrje nga ana e kryeministrit, ose do ndajnë fjalë lart e poshtë, siç ndan ajo pjesë e vogël që ka mbetur i deputetëve të Partisë Demokratike që ndjekin Lulzim Bashën, i të cilët hapin fjalë lart e poshtë për bashkëqeverisja për të bërë vegël e Ramës apo të përdorje së kësaj majorance që sa herë do të ishte. Për aq numër deputetësh është. Po sepse e kanë bërë disa herë këtë mashtrim. E kanë bërë disa herë sepse ditën që ata akuzonin, ditën që akuzonin të negocioj tash me pjesë. Ditën që akuzonin Edi Ramën për vjedhjet për aferën e shekullit të inceneratorëve të tjera me radh, shkuan dhe votuan një marrje borxhi para 2 viteve të Edi Ramës. Do ke votat e korrupsion. Ka qenë Egeleda Alibeja që doli dhe tha, i dham, votuam ne vetingu pa asnjë lloj analize sepse do na jepte reformën zgjedhore. Po ishin po këta individ të cilët u bën pjesë e procesit dhe territoriale. Edhe presidentin. Po, u bën pjesë e procesit fasad për presidentin, sepse sot nuk kemi një president që mbron unitetin e popullit. Nuk përfaqëson unitetin e popullit, po përfaqëson unitetin e Partisë Socialiste dhe të këtyre ekzemplarëve të cilët janë përdorur gjatë gjithë kohës për të mbajtur për të dëmtuar opozitën. Pra nuk ka rrugë tjetër. Nuk ka rrugë tjetër. Shohim pamjet e drejtë për drejta, mund të hymë dhe me full screen pak për të parë, pjesëmarrja është jashtëzakonisht e madhe në bulevard pavarësisht bledhjes se kam parë edhe në komentet përgjithsisht që disa i spinon edhe vetë propaganda e tjerë etj. Kishin vënë bast disa. Domethënë e thash me delikatesë sepse mos gaboj, këtu duhet jemi akoma te Ministria e Brendshme dhe Shoqërisë së Bashkuara. Njerëzit kanë qenë tek Shoqërisë së Bashkuara. Është mbushur bulevardi dhe ndërkohë i vijon turma që të vijë në drejtim të nga Ministria